Sot bashkëshortja juaj u lirua atër. I falenderoj nga zemra gjithë këtë staf që e kanë marrë monimin edhe Allah në drejtën e lirisë. Shumë falenderoj nga zemra për të gjithë. Ju keni qenë dijeni të kësaj gjobe që ka pas bashkëshortja juaj? Jo, jo. Unë asaj. Se na kanë dijeni. Keni qenë në momentin e arrestimit të bashkëshortës tuaj, keni qenë banesë? Po. Si është prezantuar oficeri, me çfarë kushte? Me kusht, me kushte kajt, si është normal, po, arm bazë. Ja, në dijeni të forcës në banesë dhe në forcës që sapo kishte lindur bashkëshortja juaj? Oficeri e ka ditë se kam forcën të shtëpia. Fine parë, e takon Diana fine parë që pretendohet që ka braktisur? Ja. Po çfarë arsye? Nuk e kolon vet. Nuk e kolon ish burri. Po. Ai kërkuar? Ka kërkuar? E ka kërkuar, ja. Martesë mbrapa me mua, ja, po përpara. E ka kërkuar. Po. Edhe lejoni të takoj dhe fëmin tjetër? Nuk e ka leju. Ju e leju? Unë po, e lejoj. Sa vështirë ka qenë për ju gjatë këtyre ditëve që bashkëshortja nuk ka qenë në shtëpi për të kujdesur për një foshnjë të sapo lindur? Normal se shumë e vështirë që një burrë nuk ka drejt më marrë me një fëmijë, me ka drejtat e vet, apo jo si nana. Si është gjendja e foshnjës aktualisht? Mirë, nuk është keq. Faleminderit. Drejtësia u vu në vend. Gjykata po. Gjykata vendosi lirimin e menjëhershëm të kërkuesës Diana Baçja nga IEVP Alidemi, e pranoi kërkesën e mbrojtjes për pezullimin e menjëhershëm, pra si masë provizore, të ekzekutimit të këtyre vendimeve që përmbanin fillimisht gjop dhe më pas konvertuar në dënim me burgim. Drejtësia u vu në vend dhe ishte një vendim jashtëzakonisht i drejtë dhe human. Dua që publikisht të bëj disa falenderime, nëse më lejoni, të falenderoj gjykatën që edhe në kushtet e kësaj reforme drejtësi, kur është e pa mundur për të marrë një datë të shpejt për caktimin e një seancë gjyqësore, vendosit në kohë rekord vetëm 2 ditë për të caktuar seancën e parë gjyqësore, po ashtu edhe prokurorinë që u tregua e sakt dhe ishte dakord me pranimin e kërkesës. Dua të falenderoj kolegët e mi, Besim Hasani, Edit Gyrçari dhe Blerta Nikolli, studia ligjore Nikolli në Lezhë, të cilët kanë bërë një punë të jashtëzakonshme në këtë pak ditë në gjitha detajet për ta kuruar këtë çështje dhe për t'i serviruar gjykatës një kërkesë të drejtë dhe të ligjshme. Gjithashtu, kam edhe një falënderim të fundit të shumë të përzemërt, ju lutem, Dua po, dua të falenderoj, ju lutem, dua të falenderoj ju shumë mediat që pa ju do ishte pa mundur që kjo të realizohet një kohë kaq të shkurtër. Publikimi që i keni bërë dhe ndërhyrja pastaj gjithë opinionit publik për të galvanizuar këtë situatë me nismën tuaj ka ndikuar jashtëzakonisht në mënyrë pozitive për ardhjën e këtij pikë. Në lidhje me gjobën, ne kemi marrë shumë telefonata dhe shumë mundësi nga njerëz të ndryshëm, të njohur, të panjohur, donatorë të cilët janë vetë ofruar për të paguar këtë gjobë dhe që do kontaktojnë vetë me bashkëshortin e kërkuesës për të bërë të mundur pagimin e gjobës. Sa vlera tani sepse ajo i ka bërë 150.000 lekë duhet të jetë, rreth 150.000 lekë, por nuk e dim. Jo, ka bërë 10 ditë, duhet jetë të 200.000 lekë që pastaj. Nuk e di, do ulemi me... Avokatu konstatua se prokurori nuk ndryshoi qëndrim sa i përket mos tërheqjes nga shkyrja e gjobës, pavarësisht bujës që përmendët dhe bujës që ka bërë në publik, jurid, duke marrë parasysh edhe kuadrin ligjor. Si e interpretoni qëndrimin e prokurorit? Atëherë, prokuroria ka qëndrimin e saj, a prokuroria normalisht që do i qëndroj kërkesës fillestare që ka bërë në vitin 2018 për deklarimin fajtor dhe lënien e fuqi të këtij vendimi, por ne sot pikërisht sot kemi depozituar në këtë gjykatë dy kërkesa të tjera për rivendosjen e aftës së drejtës për të bërë ankim ndaj secilit vendim, si ndaj ankimit që ka deklaruar fajtore kërkuesi Diana Baçja, po ashtu edhe ndaj vendimit që ka konvertuar dënimin nga gjoba në burgim. Kështu që ne jemi në pritje të gjykimit të këtyre kërkesave që do bëhen në të ardhmen, e rëndësishme sot që Diana Baçja të shkojë tek fëmia e mitur dhe ta përqafoj, kjo është një gjyq që vërteton, do thotë, kjo është një gjykim, një vendim që vërteton se dashuria prindërore, dashuria nënës, si një shumica zonja këtu, besojmë kuptoni, është gjë e më rëndësishme që ekziston në këtë tokë dhe që ka ndikuar të mërësi shumë në dhënien e këtij vendimi të drejtë sot, duke ju falendruar gjithëve dhe t'ju uroj një ditë bukur. Atëherë,